Esiona, nëse i referohemi numërimi deri në këto momente që flasim, sa kuti janë ende për të numëruar për antarët e këshilleve bashkiake dhe duket se Partia Socialiste dominon apo jo? Po, në nivel kombëtar, sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në shumicën e në gjysmën e bashkive, apo kryesisht në bashkitë që janë më të vogla, ka përfunduar numërimi edhe për këshillat bashkiak. Deri më tani Partia Socialiste ka kryesuar numrin e këshilltarëve të gjitha bashkitë që numërimi ka përfunduar, dhe partia e dytë me numër këshilltarësh deri më tani është ose subjekti i dytë është Koalicioni Bashk Fitojmë, dhe në varësi të rasteve, pastaj ka raste ku është Partia Demokratike Zyrtare, apo janë partitë të tjera si Partia Socialdemokrate në ndonjë rast që është e treta. Gjithsesi, për bashkinë Tiranë janë numëruar deri më tani 512 kuti nga 941, pra më shumë se gjysma, dhe ritmi është i shpejt duke krijuar një projeksion në Komisionin Gjendror të Zgjedhjeve se mund të përfundoj sot edhe numërimi për këshillin bashkiak, duke në fakt duke prodhuar një nga procesat më të shpejta të numërimit në rang kombëtar. Sa i takon bashkisë Tiranë, numri më i madh i këshilltarëve është për Partinë Socialiste, 33 këshilltar nga 61 që ka bashkia Tiranë. E dyta është koalicioni Meta Berisha, i cili ka fituar deri më tani 16 mandate dhe vazhdon me Partinë Republikane që ka një mandat këshilltari, me PSD-në Tom Doshit me një mandat këshilltari, me, më falim, PSD-ja ka 3 mandate, me PD-n që ka vetëm 4 këshilltar deri më tani në bashkinë Tiranë, LZK-ja ka një mandat, PDU-ja i 31 mandat, dhe po ashtu Nisma Thurje dhe Lëvizje Bashk kanë nga një mandat për këshillat bashkiake. Ky është projeksioni deri më tanishëm. Janë për të numëruar rreth 400 kuti të tjera dhe procesi po vazhdon. Gjithsesi, qysh kur janë hapur kutitë e para deri më tani që kemi shkuar te 500 ca kuti të numëruara, trendi nuk ose ka ndryshuar. Pra në përgjithësi ka qenë vijimi. Çka na krijon përshtypjen që ky trend do të vazhdojë edhe në kutitë të tjera. Esiona Gronomi, faleminderit.